këto foto për cilin një mesazh. Thënia e vjetër u besoj vetëm syve të mi nuk vlen më. Arsyeja është se këta persona nuk ekzistojnë. Ata janë krijuar përmes inteligjencës artificiale, me përparimet e shpejta në këtë fushë dhe në programet e modifikimit të fotografive, si mund të besojmë se një imazh në internet është i vërtet? Instead of trying to... Në vend që të përpiqesh të gjesh ato të remet, provon se cilat janë të vërteta. TruePic prodhon programe që i pajis fotot me një logo të veçantë që ndihmon në konfirmimin e vërtetësisë së tyre. TruePic po bashkëpunon me kompaninë Qualcomm që prodhon një chip për ta përfshirë këtë teknologji në të njëjtin chip të sigurt që njeh shenjat e gishtërimve në telefonat inteligjent. We produce these photos that essentially... Ne prodhojmë fotografi që kanë një shenjë dalluese. Nëse dikush do të modifikonte një foto, datën dhe orën, vendodhjen ku janë marrë, ajo vulë do të dëmtohej dhe ne do të kuptonim se fotografia është modifikuar nga origjinali. Përveç vendodhjes dhe momentit të fotografisë, ky sistem ofron dhe një hartë me tre përmasa të vendodhjes në lende. Më pas, një shikues mund të ketë qasje në të gjitha këto informacione, si edhe çdo ndryshim të fotos. So you have full transparency. Pra kemi një transparencë të plotë të çdo gjëje që ka ndodhur me foton, që nga shkrepja e saj e deri tek ajo që shen në ekran. TruePic po bashkëpunon me Microsoftin, Adobe-in dhe organizatat e medias për një program që ata shpresojnë se do të përfshihet në çdo faqe dhe aplikacion që shfaq fotot. If we were to look out on 10 years... Nëse do të shikonim një harë kohor 10 vjeçar, ne duam që çdo foto ose video të vijë me provën e vërtetësisë, duke bërë kështu më të lehtë zbulimin e imazheve të reme.